Birë, do të fitosh, djali Vučić preket nga koronavirusi dhe përfundon në spital. Danilo Vučić, djali presidentit serb Aleksandar Vučić, është pranuar në klinikën e sëmundjeve infektive për shkak se rezultoni prekur nga koronavirusi. Lajmi është bërë i ditur nga vetë presidenti serb në Instagram, ku shkruan se i biri po i nënshtrohet trajtimit pasi u infektua nga ky virus i mbrapsht. Kur filloi gjithçka, Danilo ja im më tha se dorëzimi nuk ishte një mundësi. Biri im është infektuar me koronavirus dhe tabloja e tij klinike ishte e tillë që ai u pranua në klinikën e sëmundjeve infektive. Bir, do ta fitosh, babi të do. Të gjithë të duam, ka shkruajtur Vučić në Instagram. Mediat serbe shkruajnë se Danilo dhe vajza e presidentit Milica janë angazhuar kohët e fundit në aktivitete humanitare. Dy ditë më parë, kryeministri Ana Brnabić gjithashtu foli në televizion për punën humanitare të fëmijëve të presidentit. Ajo gjithashtu tregoi një fotografi të Danilo dhe Milica vullnetar duke ofruar ushqime për të moshuarit.